Jemi rikthyer sërish në studio, do vjen flasim për situatën në Kosovë, takimin e sotshëm lidhur me asociacionin dhe planin franko-gjerman. Këtë herë kam kënaqësinë të kem pas shumë kohësh sërish në studio Artan Muaxhirin, analist dhe gazetar në Kosovë. Artan, kënaqësi të kem sërish në emision. Kënaqësi është e imja, thimi falënderit për mundësinë shumë. Atë Artan, më dëshim dalim pak te çfarë ndodhi sot. Nuk e di si gazetar, si e pe gjithë këtë çfarë ndodhi sot nga ambasadat amerikane dhe qasjen e gjithë faktorëve që ishin pranishëm në atë takim. Në fakt, ajo që ndodhi sot në ambasadën amerikane është dashur që të ndodhë në qeverinë e Kosovës, në apo në parlament, në presidencë, në ndonjë institucion, sepse bëhet fjalë për një temë e cila është jetike për Kosovën dhe nuk është në rregull që të ketë një lloj paralelizmi nga ambasada amerikane në raport me qeverinë e Kosovës. Pra, çështja e asociacionit është shtyllë e dialogut, ndërsa dialogu është pjesë substanciale e marrëveshjes finale. Marrëveshja finale ofron një kapitull të ri historik në raportet mes Kosovës dhe Serbisë, kështu që është dashur që pra është një zinxhir, një domino efekt ku në atë mozaikun e madh secila pjesë e ka rëndësinë vet. Gjithsesi edhe asociacioni është një pjesë shumë e rëndësishme e këtij mozaiku dhe unë mendoj që ajo që ndodhi sot nuk është mirë, por është si një domosdoshmëri. Pra, duket se të gjitha përpjekjet e bisedimeve në katër sy prapa kamerave kanë dështuar dhe tani ky është një lloj presioni publik që po i bëhet kryeministit Kurti, presidentes Osmani, leadershipit në përgjithësi që ta ndryshojë qasjen ndaj asociacionit. Në fakt, me që të përmendë që ndryshimin e qasjes, Ardan, duhet ndalem pak tek ajo, cilën kemi diskutuar disa herë me shumë ekspert dhe analistë në Kosovë, ndryshimin e qasjes Albin Kurtit, i cili deri 3-4 javë më parë artikulon dhe mos më pyesni për çështje që e dini përgjigjen. Tashmë Albin Kurti është detyruar, dhe kjo është gjë e mirë ndonjëherë, nga ndërkombëtarët që ta pranojë asociacionin, ekzistencën e këtij asociacioni, edhe pse nuk është firmosur prej tij, dhe të nisë zbatimin. Por kjo nuk është hera e parë që Albin Kurti ndryshon qasjen. Ktu dua dal. Po, kryeministri Kurti ka qenë, i ka pas disa deklarata të çuditshme, sepse pas takimit me zotin Lajçak para 2-3 ditëve, zoti Lajçak doli para gazetarëve dhe tha që kryeministri Kurti është pajtuar që të respektohen të gjitha marrëveshjet e drejtashme, që ne kuptonte se edhe asociacioni, pra, sepse edhe asociacioni është njëra ndër ato marrëveshje. Të nesër me ndoli kryeministri Kurti dhe tha që nuk e kupton pse asociacioni është kaq i spikatur, kaq i veçuar, sepse për të gjitha 33 marrëveshjet janë në rrafshin horizontal, pra janë të peshës njëjtë. Unë mendoj që kryeministri Kurti nuk ka shumë hapësirë për manovrim, tashmë sepse presionet janë të vazhdueshme, presionet janë shumë të mëdha. Unë dhe për fat keq po e vendosin leadershipin kosovar në një pozicion të kundërt me alatet tanë. Pra, që prej fillim viteve të 90-ta, që më shumë se 30 vjet, asnjëherë nuk ka ndodhur që leadershipi kosovar të jetë në pozicione kaq konfliktuoze me alatet tanë, veçanërisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, sot dhe dje është një valë jashtëzakonshme e përfaqësuesve të vetëvendosjes që shkruajnë në rrjetet sociale, pra cilët e vendosin me termat më të tmerrshëm asociacionin, e përmendin, por kjo e ka një gjë shumë negative, sepse nëse asociacionit qenë ka kaq i tmerrshëm, atëherë si është e mundshme që alatet tonë, të cilët na ndihmuan të kërkojnë me kaq këmbgulje, krijojmë shtetin, të kërkojnë me kaq këmbgulje themelimin e tij, pra nuk ka shumë logjik kështu normale, por ka një logjik populiste, sepse kryeministri Kurti është peng i qasjeve të ti opozitare, pasi kur ishte në opozit e demonizon të asociacionin. Zajednicën. Zajednicën, sakt, bravo. Edhe thoshte, është, pra është ndarje Kosovës, është gjëtë meshme, nuk do t'a lejojmë, kështu kishte protesta, edhe pse unë jem i bindur se e ka ditur sakt se nuk është ashtu, sepse çështja kryesore në marrëveshjen për asociacionin është fakti se statuti do të legjitimohet nga gjykata kushtetuese. Pra, asgjë
por asociacionin nuk do të bëhet jashtë atë gjykatës kushtetuese, dhe kjo është gjëja më e mrekullueshme që ka mundur të ndodhë. Pra, ideja është që e gjithë kjo propagandë është krejtësisht e pabazuar kur dihet se asociacioni çdo hap, çdo hallk niveli, çdo çështje për funksionimin e tij do të legjitimohet nga gjykata kushtetuese dhe rrjedhimisht gjykata kushtetuese nuk do të lejojë asgjë që do të jetë në kundërshtim me sistemin shtetëror të Kosovës.